Lulzim Basha ka deklaruar se pas një propozimi të mazhorancës për ndryshimin e rregullore së kuvendit, fshihet një ligj i posaçëm për të mbrojtur peshqit e mëdhenj nga drejtësia. Sipas kreut të demokratëve, ligji e shndron kuvendin në gjykatë dhe opozita do të votojë kundër. Kreu Demokrat Lulzim Basha ka reaguar ashpër një ditë pas vendimit të Partisë Socialiste për të shtrënguar rregullat mbi arrestimin e deputetëve. Basha akuzoi direkt kryeministrin Edi Rama duke thënë se ka propozuar një ligj të posaçëm për të mbrojtur peshqit e mëdhenj nga arrestimi. Edi Rama ka propozuar një ligj të posaçëm. Ky është një ligj i posaçëm i prezantuar gjoja si ndryshimi rregullores. Pra Edi Rama ka propozuar një ligj të posaçëm për të mbrojtur peshqit e mëdhenj. Të gjithë ata që prisnin arrestimin dhe vënien para drejtësive para drejtësisë së peshqve të mëdhej, tani duhet të kënaqen me cironka. Ligji propozon që gjykata të jetë kuvendi, që prokuroria të paraqesë provat në kuvend dhe gjyqtari të jetë Edi Rama. Kjo praktikisht do ta kthejë spakun dhe byron hetimit në një NGO, në një organizatë jo qeveritare, sepse gjithë pushteti për të vendosur nëse politikanët e korruptuar dhe të lidhur me krimin do të paraqiten para drejtësisë apo jo, do të jetë i mazhorancës, do të jetë i Edi Ramës. Me këtë akt, Edi Rama po kthen në ligj modelin me cilin mbrojti Sajmir Tahirin. Me të gjitha këto akte që ka ndërmarr deri më sot dhe me aktin që propozon, nuk po bën gjë tjetër veç se po zhbën reformën në drejtësi. Po merr masa që asnjë ministër i korruptuar, asnjë ministër bashkëpunëtor i krimit organizuar, asnjë deputet i korruptuar apo i zhytur në krim të mos dalë para drejtësisë, por të mbrohet përmes akteve politike të mazhorancës. Kuvendi të kthehet në gjykatë, Edi Rama të kthehet në gjyqtar. Kreu i Partisë Demokratike deklaroi se partia që ai drejton do ta kundërshtojë fuqishëm këtë akt të Ramës, që sipas tij synon që asnjë ministër apo deputet i korruptuar dhe i lidhur me krimin të mos dalë përpara drejtësisë.